Agjerimi është pastrues nga gjunahet. Profeti Muhammad, paqja dhe bekimet e Allahut, qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, ka thënë: Muaj Ramazanit është muaj që Allahu e ka bërë detyr agjërimin e tij. Kushdo që agjëron këtë muaj me besim dhe me bindje, ai do të pastrohet nga gjunahet dhe do të jetë si dita që e lindi nëna e tij.